Ish kryebashkiaku i Dibrës, Shukri Xhelili, do të përballet sërish me drejtësinë. Këtë herë ai akuzohet nga prokuroria për fshehje të pasurisë. Në njoftimin zyrtar thuhet se Xhelili akuzohet për veprën penale të mosdeklarimit dhe deklarim të rrem të interesave private, në vijim të hetimit të nisur në bazë të kallëzimit të Inspektoratit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive. Në bazë të veprimeve hetimore të prokurorisë së Dibrës, rezulton se i pandehuri nuk justifikon me dokumente zyrtare kontratën për blerjen e një apartamenti në Durrës me vlerë 34.000 euro në emër të djalit të tij. Në kallëzimin e dorëzuar nga ILTKP, pretendohet dhe për disa asete të tjera të krijuara në mënyrë të dyshimt ose të padeklaruara, por nga hetimi rezulton se këto elemente të kallëzimit nuk provoheshin për te i dyshimit të arsyeshëm. Aktualisht Xhelili ndodhet në liri pas përfundimit të dënimit që u dha për të nga gjykata e krimeve të rënda, ku akuzua për korrupsion aktiv. Xhelili u akuzua pas një video skandali të transmetuar në Ora News, ku ish kryebashkiaku i kërkonte një 20 vjeçareje favore seksuale në këmbim të një vendi pune.